Vetëm pas 3 javësh të gjithë nxënësit e arsimit parauniversitar do të rikthehen në shkolla për të nisur vitin e ri akademik 2020-2021. Pushteti vendor duhet të ketë gati ambientet në godinat arsimore para se fëmijët të futen në klasa. Bashkia e Matit e ka nisur punën që në fillim të muajit gusht me riparime të nevojshme të rrjetit elektrik, dyerve, dritareve, tavolinave të tjerë. Po ashtu puna vijon edhe në lyerjen e ambienteve. Drejtori i drejtorisë së shërbimeve në bashkinë Matel Son Reçi tha se ndërhyrje është bërë në çdo institucion arsimor ku ka patur nevojë. Po ashtu ai u shpreh se një rëndësi e veçantë po jepet higjienës për shkak edhe të pandemisë shkaktuar nga COVID-19. Për vitin shkollor 2020-2021, bashkia e Matit në anë të drejtorisë së shërbimeve punoi së ndërmarrjes së saj ka marrë masa që në fillim të gushtit për kthimin e institucioneve arsimore në gjendje sa më optimale për fillim e vitit të ri shkollor, ku një pjesë e punës e realizuar vjet ku gjitha godinat janë lyer dhe kanë kaluar në një mirëmbajtje të plot nga ana jonë, ku 12 shkolla qendër janë kryer punimet me anë një operatori të tretë, kurse pjesa tjetër është kryer me anë të bashkisë. Këtë vit fokusi kryesor duke marrë parasysh dhe planin e masave të ardhur nga komiteti i nxënësisë i ekspertëve për pjesën e COVID-19. Nga ana jonë është kushtuar një rëndësi e veçantë të pjesës së higjienës sanitare, pjesës së banjove, pjesës së pastërtisë, pjesës së mirëmbajtjes së tyre, si edhe pjesës së elektrike. Ku konkretisht nga ana jonë të gjitha shkollat i është bërë mundur lidhja me një higjienës sanitare, pjesë e ujit, pjesë e energjisë elektrike. Po ashtu në pjesën e lyrë, të gjitha shkollat e cilat kanë qenë lyrë me gëlqere do kalojnë përsëri në lyrje, ndërsa shkollat e tjera të cilat janë bërë lyrë me hidromat, ku procesi ka përfunduar mes muajit tetor, janë në gjendje shumë të mirë dhe vetëm disa riparime të vogla na bëjnë që të qenë sa më funksionale dhe të jenë të rregullt. Megjithse viti i ri shkollor nis me 14 shtator me datë 31 gusht në bankat e shkollës do të ulen nxënësit që nuk kanë qenë aktiv në mësimin online gjatë pandemisë, nga klasa e parë deri në klasën e 5. Drejtori i drejtorisë së shërbimeve në bashkinë Matel Son Reçi tha se të hënën e ardhshme, këta fëmijë do t'i kenë ambientet e gatshme. Ditën e hënë, sipas urdhrit të nxjerrë nga Ministria e Arsimit, do të jenë gati për fillimin e vitit shkollor për nxënësit të cilët nuk kanë pas mundësi të ndjekin mësimin online, nuk kanë pas akses në internet, por kanë një mangësi ke këto pjesë dhe ato do kthehen në bankat e shkollës. Nga ana jonë ne morëm masa që këto ambiente të jenë funksionale, të mos kemi problematika, si dhe të tjenë në pjesën e masave mbrojtje për COVID-19, ku do kënë pajisu me alkohol dhe disinfektues duarsh.